Tina Po- që nuk ndodh këtu tek ne. Po jo, absolut. Ato çfarë po thotë Liridoni. Po Liridoni, në qërë Liridoni edhe one, na e kena fatin që ma shumë kena nejt në Evropë se në Kosovë. Po. E jo na dhimni që jeni konë këto. Po kupton, me këto vend që i keni, a më kupton, edhe ju vazhdoni, ju mirë e keni. Vazhdoni. Apo ne, ju vazhdoni. Po me po them të ne. Po ju vazhdoni me po mirë e keni ju. Grani. Grani ju, kush pju nalë? Po, Po fake. cili klub Po lunin Champions League, lunin në Europa League, mos u nalni ju. Po ta shkakton problemin tash në Superligë. Po ata se, se mendojnë, ata nuk e kanë hallin te problemi. Ata kanë hallin mi bo 6 pikë, 9 Edhe- pikë, 10 pikë, 12 pikë me pshtu. Qëto është problemi? Po ku po do me pshtu që të kaj, mos më pshtu, po që tani keq kuptu. Nuk është, nuk është, nuk është. Duhet me di që Superliga është forcu. Edhe nuk e di. Sa aspekti tani është forcu? O forcu me Sepse- kvalitet. U forcu në financa, në kvalitet, në forcu me organizim, në kvalitet. gjitha aspektet. Edhe veç të kry mendimin edhe Po. e, në ligë të parë mund e gjon një ekip që mund e mund, dikun hub, dikun mund me mbijetu. Liga e parë është pak ma Superliga mujnë me shku 20 xhiro ti nuk e bën një fitore. Se ti nuk ki kon me mujt. Se i ki përballë skuadrat që kanë kvalitet.